Po, mirë fort, fort kina kalu një bëndeja, ke? Po, dhe se do është me të vetë, po nuk është fort të sigur. Shumë, fort mirë kina kalu, shumë falinderit për te. Ja, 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 edhe 250 nore. Fort vlo kina bosë, po. Mobil, ha, që do është me të vetë për mobil, a, po te nuk, ja? Po, te tipi 3, qëta shte? Po... Tu ne marë, mote. Jo, babo... Deshta I laq për gjumë. Hapa të gjumit, a keni? Jo, unë për të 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 papu, nuk kam e lo... Qa se, se ishti gjeri? Ska duhet? Po dhe? Qa dhe? A të se bërë një që alë më stanë dhe në ty, ta me rajna I stanë babin e. Falë, mother, unë nuk jam femen. Ta hapa të shtatë zë një skopën. Kushtë në shtatë zanë, kushtë vetë ma shtatë zanë, bërë ma po këtë telefon. Shka mi bone marë pjesë që I kësë shtatë zanë, shtë mra që. Shka bone me qika jeme, shtë mra. O pap, një shoqe jemi është, shoqe. Femën është da? Po të? Ani me femën e për më qënë dashni dhja, tu pas ma shqë si zalë, ja. Ka për këtë përë? Të qëtë, të Ma qika ka I femën e ka I shoqe për ma dhe të vetën e. Shka ka të rezultin? Shka mi interesën me mu shoqe, shka ka që unë I lipa bërna për gjumë kemi apit shtatë zanis. Nëse, s'ka përzi, po s'ka problem me zbojmë dalim me mashtë që femna kreti kemë drejtat e barabarta. Ta shumë dhe. Shka pa në konë për të zëtni? Gjumi, që sa koj, sa ka mërë gjumi ishë? Ty ja? Mu. Më vjen këtë zëtni me të kalzuve që masi në pëtë mërë ka gjumi ti nuk ku kë shqiptarë. Në shqiptarë? Jo, jo, se kretë shqiptarë t'jo në gjumë. Ti tuk që je qutë, nuk je shqiptarë, me ke qarë dhe ja. Doktor, shqiptarë jem edhe zoti 5.000 mi ka falë. Mashallah, pa, tash ma e ke vezvesen. Gjumi s'pet me ra? Jo. Fmit? Jo, jo, fmit e kam dhomën e vetë. Nuk ka problem për fmit. Oooo, gjinë të qarja. O kërë kjo ma vetë? Hajtë vej, doktor, bre, por, zotë, më shme të qyri njësat. Qërë zotë një? Apaurin 10 miligram. Nuk kam atë fort. E pin këta njeri, fillën gjumë e ki, e në vënd. Ej, morë në minejshme, doktor, bre. Për shkru me kur mi pi? Kush mi pi? Unë dhe? Kush tha vla ty mi pi? Jo për vla, bre. Kë hap pijet kësisoj. E merë grunë tome, i hap gojen, e merë vapin, shklup e grus vapin, për një sekund e merë grunë tome gjumë. E mume nuk o ka merë gjumë? Ty fill në set mërë gjubi vetë pa hopa pa kur gjohë, se s'ka kush me t'vojtë të veshë, laka, laka, laka.